Në kulmin e pushimeve verore, nën kryetari i LSI Petrit Vasili zgjodhi të dalë para mediave me një deklaratë për turizmin. Ai nuk fshehu pritshmëritë për të sqaruar zërat e fundit për një krisje mes shefit të tij Meta dhe kryeministrit Rama. Vasili megjithatë risolli në vëmendje se LSI i ka qëndruar korrekte bashkëpunimit me socialistët. Në kulmin e pushimeve verore, nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili zgjodhi të dalë përpara mediave në një deklaratë për turizmin. Por ai nuk e fsheu pritshmërinë për të sqaruar zërat e fundit për një krisje mes shefit të tij Meta dhe kryeministrit Rama. Vasili megjithatë risolli në vëmendje se LSI i ka qëndruar korrekte bashkëpunimit me socialistët, ndërsa kur pyetet nëse dhe Partia Socialiste është po aq korrekte në raport me LSI-në, Petrit Vasili lë pas deklaratat e nxehta që pasuan humbjen e kësaj force në Pogradec edhe Vor, duke vlerësuar aleatët e mëdhenj. Megjithatë, nën kryetari i LSI nuk lapa i bërje hon qëndrimit kritik të Metës, sa i takon sistemit të taksimit, sa i takon ndryshimeve të mundshme në kabinetin qeveritar. Vasili konsideron ato si kompetencë ekskluzive të kryeministrit Rama.